Arestimet e pajustifikuara, pasivitetin ndaj mungesës së tolerancës apo retorika luftëdashëse në mënyrë të pashmangshme çojnë në tensione të mëtejshme dhe në dhunë, thot sekretari i përgjithshëm i OKB-s. Këshilli i Sigurimit do të shqyrtojë të hënën në New York raportin për situatën në Kosovë, në të cilin sekretari Ban Ki-moon tërheq vërejtjen se përkundër përparimit të dialogut mes Prishtinës dhe Beogradit, tensionet kërcënojnë paqen dhe stabilitetin në Kosovë dhe në rajon. Unë shpresoj se rrjedha pozitive dialogut për parimi drejt integrimeve europiane dhe normalizimi raporteve mes Prishtinës dhe Beogradit do të vazhdojnë të forcohen dhe se tensionet e konfliktit do të reduktohen gradualisht, tha Ki-moon në një raport që mbulon periudhën nga 16 janari deri në 15 prill të këtij viti. Gjithashtu kreu i OKB-s ka ftuar udhëhecit e Prishtinës dhe Beogradit që të dëshmojnë me fjalë dhe me vepra angazhimin e tyre për të ulur tensionet dhe për të promovuar një atmosferë të favorshme për dialog.